Presidenti serb ka udhëtuar drejt Bosnjë-Hercegovinës ku është takuar në Mostar me kryetarin e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës Borjana Kristo dhe nënkryetaren e Asamblesë Parlamentare të Bosnjë-Hercegovinës, por dhe liderin e partisë së Bosnjë-Hercegovinës. Faleminderit Borjana dhe Dragan për mikpritjen e tyre të jashtëzakonshme së bashku me presidentin e Republikës Srpske Milorad Dodik. Ndihemi si në shtëpinë tonë këtu në Mostar dhe po përgatitemi për asamblenë e Pashkëve në maj, ka shkruar presidenti në përshkrimin e fotografisë. Kujtojmë që nga dje erë Serbia ka krijuar një linjë ajrore direkte mes Beogradit dhe Mostarit dhe në fluturimin e parë në këtë linjë ka qenë presidenti Aleksandar Vučić. Presidenti serbi është përgatitur një pritje ceremoniale në aeroportin ndërkombëtar të Mostarit në komunitetin e së cilës ishte dhe kryetaria e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës Borjana Kristo. Jam shumë i lumtur dhe mendoj se kjo linjë ka një rëndësi të madhe si për Mostarin dhe Beogradin, Bosnjë-Hercegovinën dhe Serbinë, si dhe për të gjitha kombet tona. Besoj se kjo do të jetë një mundësi e jashtëzakonshme jo vetëm për turizëm, por edhe për lidhjen shtesë të komuniteteve dhe bizneseve. Ne në frymën e marrëdhënieve të partneritetit do të vazhdojmë të zhvillojmë bashkëpunimin e përgjithshëm, ftoj qytetarët e Serbisë që të shfrytëzojnë rastin dhe të vizitojnë si Hercegovinën lindore, ashtu edhe pjesën perëndimore të Hercegovinës, ka thënë Vučić.